Po, por e rre qeti se. Shiko, se kush jam unë e di unë. Rregull, si që thojnë këto ignorantat. Po, kanë qenë në kontekst shakaje, nuk kanë qenë jo zi kështu kështu muhabete serioze dhe unë kam qesh. Rri e qetë, e kuptoj. Thjesht në vazhdim me ta kesh parasysh se do të m'i dhanë zjarr. Në çdo gjë. Po, nuk kemi. Nuk situata është më okej për ne të dy. Po kjo moj, Loredana! Në, urdhro. Në qoftë se jemi vetëm unë dhe ti, dhe nuk ka një palë të tretë. Aha, unë desha të merrja një gjë. Po po marrim dhe këtë gjë, dolën të gjithë? Doli dhe nuk them. Sepse del, ti e pe shumë mirë se si del, del ti që je akoma i dashuruar edhe bën këtë gjë për hakmarrje. Unë jam ndërmjetësja. Po në momentin që ti nuk i flet fare, as nuk i thua jo ti ke bërë këtë gjë me Gjestin. Jo, më është një, është ka të të tjera. Një i larë. E pyta, i thashë, të jesh me kostum. Se më nxjerr.